Mirë brama, faramandera që keni o edhe një përshëndes gjithve. Gëzuar ditën e pavarësisë Kosovës. Për më ardhë të kjo ditë, në o kanë dashtë bukur do rrugë, do shtira, do mund. Kosova o njohë si d'Artanin. E si kohë i lirë të lazgjë që shkohë të lashta. Dhe me emën Kosovë kanë dalë vitë 1308 mamë që edhe homin betejen koalicioni kërështeja i atëhershëm në përëndurin në smane në përën tjere së tonë përshën gati për 5 shekër mamë edhe një shekër tjera në Serbi para së marrë dhe të në ka po dhe redidja shqiptare për zërën dhe ministë të fitë në anorë për mëmë në pavarësi shqiptare në një shqipni që njërë në fatë po me një për këtë shqiptare. Pavarësi që njërë në fatë Kosovës, përsa Kosovë ka një, i ka rajtë qysh me dy korek, një mirë me shëndan vajtë me një prajnë në guve, që ka shtonë Kosovë në përpini. Masa me, në datën 7 shtatorë, kushtetu të arje Kosovës, për nga parlamenti, i mbyllë një Kosovës atëherë. Në të tur të vitin 1919 të bërë një referendum bërë kumëtar në 95% në shtetë përbërësi shqiptare që i ka ndonë përbërësis Kosovës për më shpallë shtetë i pambarë. Deri për më arë në dhejtë qërëshorë vitin 1999 në marveshën Kumanovës kur u leju për një forësit e NATO-s. Dhe për aturit Kosovës është de facto është leju në taj u meritë në dhejtë u shtetë në tërë Kosovës. Dhe në datën 7 maj shkurt, në pas dësa bisedimve, për në nëndi Kosovë është takë Kosovë në Pandorë. Për në adonë në dorë punë, që dhe mas neve në mërgjenë, që më kanë vizitan përësisë të politikëve që i kena atjenë, dhe që të kena në synim që të bashkohën për një flamu që kena dhejë gjatë për që zi. Ani pëse në respekt flamu i Kosovës është flamu i shtetërë që momentalisht solidarizohen politika Kosovë. Unë personalisht kam në tijë, të këtë gjatë. Për më artë, komuniteti në kërkë, në e nësi komunitet informant, për kjo nuk do të thotë që dikush të jetë më ardhëm në një mund, me zemër të mija, me bashkullu, me kryu një shëqarë, sa ma serioze, e ma zhjërtare. Gjithashtu, aktivitetet tjera që e këna lënë mami është për medalë Luiz Futbol. Kush e ka në men, unë e kam kamën e vrahën, unë a thënë drejtën, po unë jegi për mas ka porta. Gruja! Edhe i herë falemonerës e rëzohë që ditë në pavarësisë e shpetis e bashkë. Gruja!